Ditën e diel në Tiran do të mbahet një sfilat krejtë veçantë, quhet Eco Fashion Show, theme veçantë, pasi do të jenë veshje me materiale të ricikluara. Për të diskutuar për këtë sfilat të veçantë që do të kemi mundësi që ta ndjekim nesër në një nga ambientet e kryeqytetit, pikërisht tek Reja, kam të ftuar kuratoren e sfilatës, zonjën Raimonda Zajmi. Përshëndetje, mirë se erdhe, zonja Zajmi. Ndërkohë, ju këtë sfilat ne shohim dhe pamjet e keni bërë, e keni realizuar dhe vitin e kaluar në kryeqytet, ku keni treguar pikërisht veshje me materiale të ricikluashme. Çfarë është risi që vjen në kryeqytet dhe çfarë synimi ka kjo sfilat? Atëherë, kjo sfilat ka 5 vjet që bëhet, kjo sfilat është viti i 5. Qëllimi i kësaj sfilate është të angazhojnë qytetarë të rinj, artistë, sipërmarrës, ekosipërmarrës, në një event i cili është një event artistik, ku ne mundohemi të transformojmë mbetjen në art. Qëllimi i këtij eventi është që të nxisim iniciativat të riciklimit, të nxisim kreativitet, të flasim për problematikën e mjedisit në një mënyrë ndryshe, në një formë alternative, dhe të mësojmë të rinjt duke krijuar dhe duke mësuar për mjedisin dhe se si duhet ta mbrojmë atë dhe sepse duhet ta duam atë. Para se të kalojmë tek ky mesazh i qartë, do doja që të flisnim pak për mënyrën se si vjen kjo sfilat, ky event. Pra, ne po shohim pikërisht ato çfarë ka ndodhur vjet, kostume të ndryshme, mosha të ndryshme, gjithsecili ofrohet për të sjellë një kostum në këtë festival apo si veprohet? Atëherë, fillimisht unë bëj një thirrje ku secili regjistrohet në mënyrë vullnetare. Pra dua të theksoj këtë, ky është një event që krijohet nga vetë qytetarët. Domethënë, nëse nuk ka pjesëmarrje, nuk krijohet. Nëse ka pjesëmarrje, krijohet. Dhe kjo vjen gjithnjë çdo ditë më shumë duke u rritur që nga dita që unë vendos shpalljen. Biles dhe në momentet e fundit njerëzit mundohen të vinë. Pra është një vend vullnetar dhe një vend që krijohet nga qytetarët. Në qartë, sa do të jenë pjesëmarrësit gjatë sfilatës së nesërme? Parashikojmë 90 pjesëmarrës. 90? Po. Pra, 90 kostume të ndryshme, ju i keni parë apo është surprizë për ju? Unë kam parë, një pjesë të mirë i kam parë, dhe jam shumë emocionuar të shikoj që nga viti në vit, kreativiteti është zhvilluar, ka evoluar, dhe nga viti në vit, shumë qytetarë angazhohen dhe i bashkojnë këti eventi për të transmituar një mesazh simpatik, një mesazh dashamirës për mjedisin. Në qartë, kryesisht me çfarë materiali janë kostumet e pjesëmarrësve? Kostumet e pjesëmarrësve janë me materiale të shtëpisë së tyre. Unë kur shkoj dhe takoj shkollat, ose kur i shpjegoj në përmjet kontakteve me pjesëmarrësit, u them që ata duhet të përdorin materiale që kanë në shtëpi, të cilat ata duhet i grumbullojnë për një periudhë të caktuar dhe duhet i përdorin për të krijuar një veshje. Pra gjithë qëllimi i këtij eventi është që unë nëpërmjet këtij eventi mundohem që të reduktoj hedhjen e mbetjeve në natyrë nëpërmjet krijimit të këtyre veshjeve. Dhe gjithë se cili akumulon mbetjet për një periudhë të caktuar kohë dhe krijon një veshje me material të ricikluara. Ideja është që të jenë të paktën 50% të ricikluara materialet që përdoren për krijimin e kësaj veshje. Ndërkohë, vitin e kaluar, siç po shohim me pamjet, ju e keni zhvilluar sfilatën në një ambient të mbyllur. Këtë vit keni menduar të përdorni Rejën, që është një instalacion shumë interesant për ata që nuk e din shumë pra në, le themi, Hotel Dajtit, pra ose Galerisë Arteve, për para Galerisë Arteve. Si është menduar kësaj radhe dhe orari për cilin njerëzit do kenë mundësi ta shijojnë këtë sfilat? Orari do t'jetë në orën 6, fillon me një aktivitet happening që po ndodh, me një aktivitet ku vajzat të veshura vinë me këto veshjet me materialet ricikluara dhe ne bëjmë disa foto qoftë edhe me pjesë marsi, qoftë edhe me persona që vinë për të shikuar shfaqen.
Pastaj do të jetë në orën 7 deri në orën 8 do të jetë sfilata ku të gjitha vajzat kalojnë njëra pas tjetrës për të paraqitur veshin e tyre dhe mesazhin për mjedisin. Arsye pse ne pse u vendosi të bëjë në këtë është sepse ka një fakt shumë interesant. Kjo është një vepër shumë interesante e Fujimoto's, e cila qëllimin e ka që të shikohet në çdo kënd nga kjo vepër. Dhe ai ka shprehur ka bërë një shprehje aty që thuhet në anglisht I would like to melt with the green. Duhet të shkrihem me jeshilen dhe unë do doja që këtë vit të gjitha krijimet të shkrihen me jeshilen, të shkrihen me pra me mjedisin. E qatë, keni menduar edhe për qytetarët e thjeshtë të cilët do duan nesër ta shijojnë këtë sfilat? Ajo, akomodimin e tyre? Akomodimi i tyre është shumë i kollajt, sepse pikërisht kjo loj instalacioni të jetë mundësin të shikosh nga çdo këndë. Dhe aty do të jenë personat të cilët do të ulen rreth e qark sfilatës dhe do të kenë mundësi të shikojnë edhe në që se ata nuk do të kenë mundësi të jenë të ulur, mund të shikojnë nga këndit të ndryshme të rejas. Është padyshim një ide shumë originale, zonja Zajmi, e cila në fakt do dohet pyesja, a ka dhe çmime, për shembull, kush është kostumi më interesant, apo nuk e keni menduar në këtë këndvështrim? Neve, në disa herë na kanë pyetur, na kanë bërë këtë pyetje, por qëllimisht ne nuk vëm çmim, sepse krijimtaria është e lirë, krijimtaria për ne nuk ka çmim, ne duam të motivojmë çdo që do të krijojë dhe do të shprehë një mesazh për mjedisin. Është një aktivitet që mbahet në vendet të tjera të botës? Po, është një aktivitet që mbahet në vendet të tjera të botës. Ky aktivitet nuk është një aktivitet që është i shpikur, ekziston edhe ka sfilata ekologjike në Amerikë, në Europë, me fjalë, ku angazhohen dizajnatorë të ndryshëm të cilët paraqesin produkte të krijuara nga materiale të ricikluara, kryesisht veshje, por dhe kryesisht materiale të cilat janë mbledhur, qëllimisht janë ripërpunuar dhe janë kthyer në stof. Për shembull, kemi kemi dyqanin H&M që në prill vjet ka nxjerrë një fustan i cili u krye dhe u realizua nga mbledhja e qeseve plastike. Dhe krijua një stof. Me fjalë sot jemi në një pra nuk është thjesht çështje një show kjo, po shkohet drejt edhe një evolucioni. Kjo është një avangard, kjo është një aktivitet avangard që po të reflektohet thellë dhe po të eksplorohet më shumë, mund të sjellë shumë risira, mund të sjellë shumë inovacione, mund të sjellë shumë punë. Pra është një event i cili nxit dhe gjithse cili nxjerr reflektimin e vet te ky event. Si ka ecur në 4 edicionet e kaluara në raport me ndërgjegjësimin e qytetarëve? Shikoni që ka një le të themi ndryshim edhe në sjellje, në qasje të njerëzve? Unë mendoj që raport me mjedisin, se këtë kemi nga problemet e thella. Unë mendoj që po, para 5 viteve, 6 viteve në Tiranë shikojë mbetje në rrugë, në park. Unë mendoj që njerëzit janë ndërgjegjësuar, sigurisht nuk them që kanë ndryshime radikale, apo sepse asnjëherë nuk mund të vinë aq kollaj ndryshimet, por shikoj ndryshim, shikoj ndërgjegjësim tek të rinjtë, shikoj ndërgjegjësim tek sipërmarrjet, shikoj ndërgjegjësim tek qytetarët e thjeshtë. Dhe është kënaqësi të shikosh që shumë sipërmarrje, shumë organizata jo qeveritare, shumë individ e kanë përqafuar këtë lloj ideje të riciklimit, qoftë në bërjen e materialeve ose objekteve ose sendeve për përdorimin e tyre të përditshëm, qoftë në interior design, qoftë në për të bërë sfilime apo qoftë edhe për të bërë fushata sensibilizimi. Pra është e shikoj që është sigurisht që ka një impakt dhe kjo më pëlqen. Ka ardhur duke u shtuar numri i pjesëmarrësve nga vitin vit, ju thatë keni 90 këtë vit, që do të thotë ka një rritje të interesit? Çdo vit ka një rritje të interesit. Neve kur kemi filluar, fillimisht e kemi filluar me një stiliste të huaj, që kishte një koleksion 12 fustanesh dhe 12 nxënës. Do të thonë kemi pasur pak a shumë 24 veta në fillim, dhe çdo vit është rritur gjithnjë më shumë, dhe ka një, jo vetëm ka një rritje në numër, por ka një rritje në cilësi dhe në kuptimin e idesë pse e bëjmë ne këtë sfilat.
E qartë. Dhe ndërkohë për të informuar dhe publikun, nëse e mbani mend idenë dhe që tashmë është konkrete, pikërisht ideja e Zotit Veliaj për të hequr nga qarkullimi qeset plastike, pikërisht e ka zanafillën nga aktiviteti i vjetshëm pra i kësaj sfilate apo jo? Pa. Ne e pam në pamje Zotin Veliaj si ishte atëherë dhe do t'i pyesim më pas çfarë keni këtë vit në plan, megjithatë si erdhi kjo ideja e heqjes së qeseve nga tregu. Atëherë ne vjet paraqitëm një trust e cila ishte e bërë me jeans, me jeans të ricikluar. Ishte pjesë e sfilatës? Ishte pjesë e sfilatës. Në këtë trust ne shkruajtëm një mesazh i cili ishte kishte të bënte me mos përdorimin e qeseve plastike. Bile se është shkruar në një formë, në formë pak poetike, mos përdorni qese plastike se do jeni më simpatike. Do të thonë në këtë sens, dhe ideja ishte që të transmetohet një mesazh i këndshëm, për të lënë pastaj mbresa dhe për të kuptuar që qese plastike sot po shkatrojnë mjedisin, kanë i gjejmë kudo, i gjejmë në natyrë, i gjejmë në det, i gjejmë break det, i gjejmë në lum, i gjejmë kudo, dhe ato sigurisht që kanë marrin kohë për të degraduar dhe në momentin që degradohen ato shkrihen me tokën dhe gjithçka riciklohet dhe gjithçka vjen tek ne. Dhe kjo, për këtë arsye ne duhet bëjmë kujdes kur hedhim mbeturina, duhet t'i çojmë mbeturina në vendin e duhur dhe jo t'i hedhim gjithandej. Dhe një nga arsyet pse ne donim që të hiqnim qeset plastike, nuk ishte që zhdukja e qeseve plastike, por vënja e një sanksioni me një çmim të caktuar për në mënyrë që njerëzit të fillojnë dhe të reflektojnë dhe të mendojnë që nuk duhet të harxojmë sepse nuk duhet ta hedhim këtë qese plastike sepse kjo qese plastike kushton dhe mundësisht ta riciklojmë këtë qese plastike, ta ripërdorim përsëri nëse është e mundur apo ta evitojmë që ta hedhim në natyrë sepse ka një kosto ekonomike. Dhe vetëm në këtë mënyrë mendoj që njerëzit do të fillojnë të kuptojnë dhe të reflektojnë që mbetja ka një vlerë. Dhe duket që kjo ide funksionoi vjet me Zotin Veliaj, i cili e përdori këtë ide për një nga iniciativat e tij. Këtë vit keni diçka si risi apo ta zbulojmë nesër? Këtë vit do ta zbulojmë nesër. Okej, dakor. Është eventi është i lirë, është ideja është që të promovojmë gjithmonë një inovacion, ndoshta do të vijë diçka e re nga të rinjt, nga qytetarët, nga artistët që kanë marrë pjesë, që do marrin pjesë nesër. Më vjen mirë nga sfilata e vitit kaluar, shoh shumë fëmijë sepse kam përshtypjen më mirë se sa të përcjellësh mesazhin e ruajtjes së mjedisit me fëmijë nuk keni ku të gjeni. Edhe këtë vit do të ketë shumë fëmijë. Edhe këtë vit do të kemi shumë fëmijë nga shkolla të ndryshme. Jam shumë e lumtur sepse nuk kemi vetëm nga shkolla private, por kemi edhe nga shkolla publike, gjithnjë më shumë. Dhe kjo është pozitive. Ideja është që sfilata nuk vjen vetëm me një sfilim, ka një punë paraprake. Unë shkoj në mënyrë vullnetare dhe shpjegoj ju thatë që shkoni në shkolla. Si është interesi për mjedisin tek fëmijët? Atëherë, interesi për mjedisin nuk ekziston nëse ne nuk do ta promovojmë. Pra ky misioni ynë është kjo që të promovojmë dorëgjësim për mjedisin në mënyrë që të sigurojmë të ardhmen e fëmijëve tan. Nuk është faj i fëmijëve tan për atë çka ne kemi krijuar deri tani. Prandaj dhe ne duhet të bëjmë kujdes dhe duhet që të mundohemi të ndërgjësohemi vetë, të ndërgjësojmë fëmijët tanë në mënyrë që nëse pasnisë ata të krijojnë një mjedis të shëndetshëm për ta dhe për fëmijët e tyre. Pra gjithçka është e trashëguar. Dhe unë shkoj në përshkolla dhe ne me fjalë flasim bashkë në lidhje me problematikat e mbetjeve dhe mundohem që të tregoj përse kjo sfilat ekziston, përse fashion e përdorim për sensibilizim dhe cilat janë arsyet dhe nëse pas nesër ata do të jenë e ardhmja, janë ata që do të jenë në krye të një të menaxhimit, të një supermarketi, që do të jenë në krye të komunikimit të një media, ku do të nëse ata kanë njohuri, ata do të dinë ta shprehin ndryshe, do të dinë të veprojnë ndryshe. Shpeshherë fëmijët janë më të kujdesshëm për mjedisin se prindrit e tyre apo është. E konstatoni këtë? Po, dhe kjo është një
pak një trik që i themi ne është një që nëse fëmijët nëse ne nuk mund të bindim prindrit mundohemi që të lidhemi me fëmijët që ata të bindin prindrit. Sepse nuk jemi, nuk mësojmë vetëm nga prindrit, po mësojmë edhe nga fëmijët. Në qartë. Zonja Zajmi, ju krahas sfilatës, pra thatë që punoni me çështjet e mjedisit apo jo. Si e shikoni situatën aktuale në përgjithësi në raport me mjedisin? Ka ndryshime hapa përpara apo kemi ende probleme? Sigurisht që kjo është një proces i gjatë. Unë mundohem që të punoj si një qytetare e thjeshtë, pa u implikuar shumë në politikë, por thjeshtë si një qytetare do të doja të thoja që ka akoma punë për të bërë. Gjërat nuk janë të pabërshme, gjithçka mund të bëhet, dhe gjithçka mund të eksplorohet në mënyrë të tillë që të jetë me përfitim si për qytetarët, ashtu dhe për sipërmarrjet, ashtu dhe për shtetin. Ideja e vullnetarizmit si ju duket? Pra që qytetarët të pastrojnë vetë lagjet e tyre apo zonat ku banojnë? Unë mendoj që vullnetarizmi fillon tek vetja njerë, nuk ka nevojë që ne të organizojemi për të qenë vullnetar. Njeriu duhet të kujdeset që nësa çohet në mëngjes, duhet të kujdeset të thotë që këtë mbetjen që e krijova ku do ta hedh. Dhe nëse e hedh këtu, ku do shkoj? Mjafton kjo lloj attitude, kjo lloj sjellje, kjo lloj mendimi, atëherë gjithë secili bën pjesën e vet. Ne vërtet nuk duhet ta shikojmë veten si një pikë në oqean, por duhet ta shikojmë veten si një pikë e cila ka impakt dhe mund të zgjerohet gjithnjë më shumë. Zonja Zajmi, ishte bisedë shumë e këndshme, besoj të gjithë ata që kanë dëshirë të shijojnë këtë Eco Fashion Show, pra sfilat me veshje të ricikluara. Shpresoj mos të keni shumë dyndje nesër që ta kontrolloni, që gjithsesi ju uroj suksese dhe vazhdoni kështu në këtë iniciativë, sidomos në raport me mjedisin. Faleminderit. Dhe njëherë ora nesër në orën 18:00 në orën 18:00 tek Reja. Po. Përballë Galerisë Kombëtare të Arteve. Faleminderit Zonja Zajmi, ndërkohë dhe ne kemi ardhur në fund të transmetimeve tona të drejtë për drejta.